Po për këtë do të jetë krenare Shqipëria. Për Keshnik Çollak, unë si pjesë e grupit të deputetëve të Misisë Shqipëri-Itali, marrëveshja për emigrantët është një gënjeshtër. Çollaku thotë se edhe pse kemi të bëjmë me një vend miks Italia, kjo marrëveshje nuk duhet të ishte bërë. Nuk kemi asgjë, patjetër kryeministra Meloni është kryeministre e një vendi miks Italia, është i mirëfitur në Shqipëri, marrëdhëniet duhet të kufizohen. Por kjo që po ndodh është absolutisht një gënjeshtër e madhe. Para një Shqipëria nuk ka asnjë përfitimi nga një histori e tillë. E dyta, kjo është qartësisht një pjesë një operacioni politik elektoral, dhe po të doni, po pjesë strategjisë të një qeverie të një vendi miks si ajo italiane, si Zemë Meloni, por është një vend tjetër. Shqipëria nuk ka asnjë përfitim në këtë histori. Shqipëria do përdoret si dordolec. Shqipëria, tha Çollaku, nuk po përdoret për asgjë tjetër përveç se për të tërëmbur emigrantët që mos të shkojnë në Itali, sepse përndryshe do të përfundojnë në vendin tonë.